ton shoshnia nga themrimet e për parimi po e tash po lihet oj liku e trimi. Kem po shkolla dituri, analfabete po liri, kemi nje kem bujtu zi, oh me kom tas me shepin qi. S'kem pas trena se kuruda, na to kohra e periuda. S'kem pas regula, s'kem pas plane, satelitas aeroplane. Nukem pas helikopter, oj nukem pas as timonier. Kem pas kulla, vas palate, as objekte o me shumë kote, ambulanta, vas spitale, as fabrika hidrocentrale, vetem fusha e kodra molle, o e kem jetua shumë kullen gojle. Gjithë mund kujtje fukaroja, gjithë atë mirë të sodi kemi, ne qëtë si ku pohet jemi, jetojmë pas, jetojmë liri, ojnë ne doon demokraci. Tri her para, një her nropa, u ndas me turan kumban fapa. Televizora, frigorifera, o internet e computera. Dera, dvukrat mira, vorshin rrur.